Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 1948 qytetarë, nga të cilët 557 kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, ndërsa 12 persona kanë humbur jetën. Numrin më të lartë të rasteve të reja vazhdon ta ketë Tirana me 254 të tilla. Numri I të shëruarve në 24 orët e fundit është 368 qytetarë. Aktualisht, sipas Ministrisë së Shëndetësisë në tre spitalet COVID, po trajtohen 491 pacient, nga të cilët 32 në terapi intensive. Vetëm gjatë javës së kaluar në vendin tonë janë shënuar 99 viktima. Muaj nëntor ka shënuar edhe numrin më të lartë të viktimave me COVID-19 në Shqipëri, ku 301 qytetar kanë humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju ka bërë apel qytetarëve të shmangin çdo lloj grumbullimi, të kufizojnë kontaktet dhe lëvizjet e panevojshme për të frenuar përhapjen e COVID-19.